Me më gjesi, unë jam Frek Mehmetat dhe sot janë këtu të shef Kana Beshiri. Faleminderit Frekin që ti erdhe sot këtu dhe për gjithë televizionistët pas siglës, Frekin do të gatuaj një supë shumë të këndshme. Ka ardhur momenti për të gatuar me Frenkin. Frenkin, faleminderit dhe mirëmëngjes që ke ardhur sot. Mirëmëngjes, shef. Si ke kaluar? Mirë, juve? Ju jeni një student në shkollë kuzhine, ndërkohë punoni dhe ndihmës kuzhinier. Po. Atëherë, si të erdhi, domethënë, dëshira për të bërë një kuzhinier sa artës? Që pasionin tënd për gatimin ta kthej në profesion. Dua ta kthej në pak artë që kur kam qenë i vogël, kam pas gjithmonë shef të gatuaja. Dhe duke provuar gjërat më të thjeshta në shtëpi me maman, sigurisht. Po si të gjithë, si të gjithë, nga bëra para. Por dhe mendova ta zhvilloja këtë, duke ndjekur një shkollë kuzhine dhe duke u perfeksionuar pas hapit. Të do thoja Frenki, domethënë në kuzhine të ndryshme, pasi ti ke domethënë ke dalur, ke frekuentuar restoran. Po, edhe ke ndërkohë dhe punon ato. Frenki punon për gjithë zonën zotëri, punon ndihmës kuzhinierëve, sot na ka bërë një supë si ndihmë si mirë që është, unë kam parë se si punon. Po. Frenki, ju keni dalë, domethënë keni qenë në Kukët, në Kosovë, domethënë keni qenë gjithë Shqipërinë. Të kushto për çën tradita, domethënë, nga Shqipëria mesme për shkakun. Kuzhina, domethënë, të kur e gjen veten për shkakun në ushqim, domethënë traditat e Shqipërisë, domethënë se ne kemi juglindjen, kemi jugun ton siç ti ju jetoni në jug, Shqipëria mesme, ku e gjeni veten për shkakun në kuzhinën tradicionale shqiptare. Në kuzhinën tradicionale shqiptare, sepse është një kuzhinë që është pak më e mirë nga të gjitha. Unë jam preferoj më shumë te pjesa e mishit. Te pjesa e pjesa e lavorit vlat. Po, te pjesa e saj. Preferoj më shumë pjesën e mishit, nga të gjithë të tjerat, sepse ka dhe veti të saj ushqyes të mishit. Në mëndë, ju e gjeni vetën të mishit? Po. Bëjë qefi. Atërë, pasi ju kemi zhjetë, që do në gatuoni sot? Sot kam zhjetë të bëj një supë me mish vici, do kem dhe mi glasi, po. Dhe tartuf. Tartuf. Po. Atërë e frenë kalu këtu dhe fillot direkt në randë e partë të punës. Okay. Për gjithë ju të leshku, urdhoni, keni Frenkin me metër. Qërëm karotën. Pa. Si japi parë, për gjithë ata që në ndjekin. Bëjë qefi Frenkin. Kënaqësia është e imja që kam derin të jemi këtuar në një premisore dhe topës. Kisha ko që nuk po gjeja momentit për të stuar, po ja erdhe dhe momentit. Erdhe dhe momentit im. Momentit im. Pasi kisha vërtet shumë ko që ju ndisha. Si të për emisione, si dhe të faqet shkollës. Bëjë qefi. Atëre, për gjithë të rishikus, Frenki është nga Vlora dhe ne herë pasere, ku jemi, kur takojemi me Frenki, takojemi shpet, i dhe more e Frenki, i ore e profesorë në tësot. Edhe, Frenki e kemi dhe nga Qolja. Nga një lagje bukur e Vlorës. Një lagje e perlave të Vlorës. Pasi, unë kam e një pjesë të njërzve të mi në Vlorë, dhe vërtet kënaqe ku shkere është një qyteti bukur, Frenki, temi vërtet. Ka një ajer, ka një... Mikpritje, ka një kuzhinë fantastike, gjithë restorantet e Vlorës gatuajnë shumë mirë për gjithë televizionistët, është fantastike Vlora, mua më pëlqen vërtet shumë. Kam miqtë e mi, kam një pjesë të njerëzve të mi të familjes time në Vlorë, edhe me Frenkin bëjmë me çik shaka. Po. Bëjmë me çik shaka Frenkin. Po. Me të gjitha shakaja është do virtyti. Që çdo gjë të shkojë mirë. Po, patjetër. Edhe Frenkin do ta bëjë një star në kulinari, do ta bëjë një star në kuzhinën. Edhe do tjetë një nga kuzhinjerët më të mirë të sardë në Stëmblor. Atë e Frenkin, pasur dhe vëndin? Po, që është kryesorja në kuzhinë. Po, urdoni dhe pjecete, masit apshimi, Frenkin, që të regojmë... Kulturën tonë të pasërtisë. Bravo, Frenkin. Ke pak emocione, po vërë e dorën të se ke të tharë, a shtu dhe edhe i dhe të koshik. Frenkin, emocione të mbërësit pak. Ti edhe nga Qolja, ma... Momentin parë, ti kanë emocione. Atëre për gjithë e miqë me Frenkin, nga që kam studentin tim edhe është ndihmës shumë i mirë, atëre Frenkin shplaj këto dhe ajde që ti presin të fedhe me randë e parë të punës. Kaloj atë i të vëndi. Edhe kam pak konfidenca dhe e nga smoj fatë, dhe me kufi me mirë gjithë mund, me shaka me kufi, po vërtet ndihemi mirë. Ajde Frenkin, vetëm pak se presim e fikë, që do papas sërti e presim e fikë. Kaloj këtu të vëndi. Dhe për ju, dashamirës të kuzhinës, si që mori inisiativën Frenki me mete, vazhdo dhe punot të ndërkohë, flasun. Këj do thëm, të faj me karotën. Nuk e për rime dhe... Po, ishe këto në fjedim, të shi pastrohe, si që tash.
Ishte ka të çelës ashtu, i gji pa pastërtit, edhe këtë që kemë. Po çoj te plera direktorin, mos u emocionon, ashtu. I jepi. Dhe po gjithë dashamirë siç mori friendly, Franki mori guximin që erdhi, se nuk është e kollaj që të flasësh para kamerave gjithë ato. Po Franki mori guximin dhe do të vini dhe ju, për që ndiqni këtë video dhe të shprehni mendimet. Franki tha para transmetimit, profesor tha në këtë mëngjesta, unë do të gatuaj këtë gjë, thashë me gjithë kënaqësinë të vish të gatuaj. Atëherë Franki ku jemi? Eksperiencë e bukur. Po, patjetër. Para publikut që na ndjekin. Po, patjetër. Atëherë Franki kur kam qenë unë që ndiqja njerëz duke gatuar. Sot jam unë ai që duhet të më ndiqë njerëz duke gatuar. Po, patjetër. Okej, okay, presim karrotën ime dhe në formë kubike. Shumë mirë. Atëherë ndiqim Frankën, po Frankën. Na tregu se çfarë ti do bësh përveç karrotës, si do na tregoj një procedurë. Po, në fillim pasi do presim të gjitha produktet timat, sa më imë dhe në formë të rregullt. Po. Do fillojmë pas në kapërgjisjen e qepës dhe më pas mishin e viçit. Pastaj me radhë të gjitha ingredientet e tjera. Atëherë, si karrotën, patatën, cilinon. Ja, pra, ndjekim Frankin në radhën e parë të punës, është një supë e thjeshtë, e bukur që shumë mirë mund ta bëjë. Çdo kush mund ta bëjë në kushte. Në kushtet e shtëpisë. Po. Ja, pra, ndjekim Frankin. Franki gatuan në restorant, gatuan edhe në shtëpinë e tij, në shtëpi edhe në si janë kushtet e restorantit dhe ku gatuan në shtëpi Franki, çfarë dallimi ke? Okay, në shtëpia është e vogël. Po, është e vogël dhe është për pjesën më shumë me qetësisë që nuk vetë më ndjen për shumë. Po do të doli keq. Po. Në sa në restorant ke përgjegjësi. Është përgjegjësia, është ajo specia dhe teknika që zgjidhet të dali shpejt dhe sa më mirë. Avash, avash, Franki, dhe e ke marrë dorë, në dhe qefi. Tani kemi shto dhe qepës, agrimim dhe qepëm. Po zdo shumë qefë, Franki? Po. Të pasim nga duhet e lëmë të prapë. Po. Ja, pa, ndishtë Franki me mete. Në një qytet i në bukur shumë. Bukur dhe shumë pajësor. Pa tjetër, për pajësor dhije, për pajësor. Po, ka dhe ajer që unë vërtet knaqem shumë edhe peshkun ku e konsumoj dhe mishin, është vërtet. Tashi që fillon verë, do takohemi më shpesh. Po. Dhe pse do të konsumoj drekë të kështu na vjen në det. Në vjen në freskë. Në det, në det. Që na fal vetëm Flora. Na fal vetëm Flora. Dhe asnjë çfarë tjetër shqip. Në kum apo kundej nga plazhi. Në fillim në çole, pastaj ikim me se plazhit. Po në fillim do kalim në çole. Në çole apo? Po. Shumë mirë. Ok, mbas të qepa është gatitur. Pre? Po. Do fillojmë me masën e mishit. Ja, pra ndi që përbërë misën plazit mish. Për gatitjen. Mishi i viqit, dhe ashtu do petë kubik. Franki, avash avash, se kemi kohë televizive sa të duash për prit e mirë mishi. Po. Atër bishës nga që do vitë që të kemi dhe për, të shofim dhe kam ca copa mishi. Të vogla, që mund t'i fusësh dhe tonë punë. A dhe anë surprizë e ditës, pensoj. Po, edhe ta kemi dhe të, kjo është pjesa e biftekut. Ku? Edhe... Supa janë do marrë një ditër më shumë shie, edhe më shumë lera u shusë. Pa tjetër, pa tjetër. Ti presim dhe këto. Ja, pra da shumic, gatuajmë së bashku, argëtohemi, marrëm informacione dhe guzhinën tërë nuk e bëjmë rutinë. Atër, kemi heqë. Kërë dhe silinoja? Ja, pra, ndjekim Frankin. Ok, Shef Krenari, mas të i kejmë baruar të gjitha produktet. Po, të shi duhet të gjithë luar për gatitja. Po, me dhe të copën e miqit, se jemi gjitha të vete që të konsumojmë po. Supën. Supë në duar të një djali në Avlora, përse? Në Avlora, përse. Ka tjetë shi. Ka tjetë shi, përse. Jeni artist. Artist të kulinari. Në kemi si qytet. Atër, të shi Frankli. Do t'i shpjegojmë televizionistëve po. Pasi kanë ato televizionistë që nuk na kanë ndikuar që nga fillimi po. Dhe për ata që na ndiqin nëpërmjet YouTube-it. Pasi ka shumë persona që paradite janë në punë dhe mbas ditë ka që po. Na ndiqin nëpërmjet YouTube-it. Atëherë na shpjegoj se si, domethënë ç'është supe dhe ç'a për të
procedure që ti do ndjekësh pasi keni prerë karotën e gjitha me. Po. Po. Okej, okay, më shpjego. Kemi prerë të gjitha produktet. Do filloj vlera, do fillojmë duke i kapërdisur ato sipas radhës. Po, sipas radhës gjithmonë sepse radha është kryesoria. Atëherë na tregu radhën e parë, si do ndjekësh gjithë procedurën. Okej. Radha e parë është fillon nga shepa. Pasi do më shumë kohë të tretë. Do fillojmë te pjesa e mishit. Te karota, te patatja dhe te selera në fund. Pastaj do t'i shtojmë përshije dhe për rritur më shumë vlerën e supës dhe një glasin dhe në fund. Në fund. Atëherë Frenki fillon me radhën e parë. Po do ndez zjarrin. Një ndim ka vogël por efikas e kemi ne. Efikas. Po. Bëj çefi Frenki. Urdhon, fillo. Okej, okay, si fillim do siç e tham shepën. Të parë. Fillon me shepën, unë do marr çik buk në frigorifer që kam futur. Që ta bëj gati. Po të nashtuar më shumë oreks, nga bëjot. Pa tjetër, që të shëshërëm pak me bukë. Me një të shia jo dhani me bukë, përsot. Ore, Frenki. Ja, va, kemi dhe bukë. Do të thekim pak bukë, e kemi kurë që një nga figurë të fërë. I dhe të gjithë qepëm. Okej, okay, për të sasit e bukë latë. Është koha jote, Frenki, po. Televizive dhe je, e këti televizionin ndërkohën në dorë. Televizion e drejton ti më të sënë, pas e jetë ti në kohën televizive. Së shtatë njërë është kënajtja ime, që e jam të i këtuar të jo. Atere, Frenki, ti ke edhur qepë në këto. Po. Përveç të kuzhina tradicionale shqiptare, kushtë të pëlqenë nga produkte që ti ke mësuar, ose të kënë gatuar në familje, që shfar gatime që keni konsumuar në familje të uaj? Ne kemi përta... Përshumë në familje të tonë, po. Me pare nga Gjirokastra, po. Kemi pas bësh shafkati shumë qifqit. E ndryshme edhe gjellat, nuk e di në familjen të si e rritur, në mëndon qarë produkte shkë kemi konsumuar. Paka shumë të gjitha allojët e gjellave, po më e preferuar me cuzat që është mishi, preferuar mishin e qishin e tavë, shka një tjetër shie dhe tjetër konsum për të shkjuar, për të aprovuar. Nuk e di me dimin tuaj, po. Po shumë, ne në familjen tonë kemi konsumuar të mishin e qishin. Është perfekt. Është ideal, po... Unë bires me mërqit e qingjit, Frenki, bëj edhe... Ani me parë në vërë ugin. Bëj dhe të orizin, me mërqin, me bajame, me pak të zjes. Bëj dhe një përzjerë. A, jo ato që bëj me bajame, me mërqit. Pak më ndryshë se që në sotë. Me bajame, me mërqit e qingjit, edhe që e argjen për lafe dhe dhe fantastike. Atë... Ma bëjë kurios për të aprovohan. Pa tjetër, do t'a gatua. Dhe të kemi fatin që t'a provojnë atuar dhe tua. Po, pa tjetër. Dhe të sërë që t'a gatujnë të në studio. Pa tjetër. Me dhe për gjitha që në ndjeki. Ja, për. Për mishi. Për mishi. Ja, për ndjeki e fërgjën. Fërgjën dhe nga bëjnë një sup të me këllushme. Atë si fillim për gjithë zonjën e tyre ka erdhur qepën, pasi ka erdhur qepën, ka shtuar miqin dhe është duke e kaudisur. Miqin e miqit edhe qepën. Dhe do të filloj të shtoj patatën, karotën, selinon në fund dhe do të zgjidhet kjo. Dhe do të përftoj një sup vërtet fantastik, do të shtoj pak demi-glas dhe pak tartuf në fund, do të shtoj edhe pak bukë. Do të përftoj të vlerat e gjithë saj gatimit të bëstot. Okej, okay, në moment që të kur ka për gjithet, kemi kohë dhe të ndajmë një biset të jo. Po në mëgjesi, njësë mëgjesi jo të Franki. Okej, mëgjesi im njësë shumë bukur, pas të ndjekë në shkolla. Hop. Më pas shkoni në punë? Më pas po, në punë. Je të amam bos nga qolle, ore. Kemi, kemi kohë për të përgatit e një mëgjes për vetën tonë, se jo. Mba qepë. Mba qepë. Ja pra, qepë, mishi, viqit, për ishten patatët. Ja pra, të gjitha gjërat, një supë nga Frenki. Është ndihmë zguzhinjer i mrekullueshëm, djalë i dëgjueshëm, i urtë. Po, emocionet e kamerave bëjnë dhe të vetëm. Nga ty, ka tjetër kuptim dhe tjetër gjërë. Faleminderit, Franki. Okej. Okay. Të andre ka përdisjes.
Java të zbutën të gjitha gjërat në radh. Pastaj duhet të shtojmë edhe pjesën e mbetur të produkteve tona, si kahapën dhe selinon. Të heqim pak qepën që ti e harove ta heve, ta shtoj që nuk e vim. Ja, bravo. Qep, shof pak qepën, super. E ka të retu që dhe pak prengi që edhe kamera ta fokusoj. Ja, bravo. Pak tu lukën që qepa që ka ngellu të prengi. Ja. Jepi. Mhm. Shtëm dhe karotën. Okej, dhe sëse është momenti karotës. Pasë këtë do të ka marrë në gjyre në tyre dhe... Java, gjithë shka lajnë dhe përse dredi të unë në zjojnë në MCN TV. Dhe njës dita bukur sot duke gatuar me Frankin e Meti, është një student, është një mësë guzhinje i me gëllushën, djallë shumë një. Dhe sot zjojnë për të ndarë të ditë me Frankin. Dhe duke në dhe një idej, një suk, që Frenkin e bënë dhe në restoran ku punon, dhe në shkollën e ti. Dhe në shpinë. Edhe në shpinë. Për prindit. Po. Si ka ndryshuar për prindit, si ka ndryshuar shia për prindit, që farë të thonë për prindit? Dhe të themi që... Pas e ju në Vlorë konsumoni mishin si që mu thapë. Për shumë kur kemi bërë të risotët e ndryshme, supat e ndryshme. Mund në të regosh ditë shka, Frenko? Po. Në shpinë gatuajnë dhe duke fillua dhe me supa në gjari që është një... Supa magjike, e? Supa magjike për të shpisë. Supa në gjari ka vetit të fleta u shuse, si që e dini. Qa gjerë për shumë unë që... Ndryshe, ku e në shkollë, ndryshe ku e në shkollë, ku e në punë, që ke atje për shumë në shpinë të ndë dike njëri dhe gatuajnë si shke dëshirë. Shpar të kanë thëmë prindi ku ke bërë për shumë një risotto për shumë. Ok, mua ku ka doa në shpimë më përshinë të eksperimentoj me gatimin, duke ishtuar dhe gjera si gjera thëmbra për shumë për risotton. Nuk është ofëta të tata ose bajame, se jo është i pomin perfekt për risotton. Gjivon ku ka doa në shpi ke lirim për të eksperimentoj në shimin dhe për të provuar qëtë ndryshme që ti... E, po aty e vini së të abutësoja, Frenku, duke e gratuar, duke e eksperimentuar. Në shpi, dhe pastaj mund të jesh i lishëm, duke ma dhe timoni në dorë në një restorant, se jo. Avash, avash, karam. Të shua me uj, gjitha produktet, të të animon dhe shefi. Ja, pra, se kemi në pjesët e të një shumë mirë, në supë vërtet e shishme. Gjithi të gjitha... Kur shqyse? Ja, është të gjithë. Gjendojë të gjitha këto. Atëre, të shi gri dhe majdanozin, Frenko. Gri dhe majdanozin që ta kesh gati. Dhe të shtojmë demi glasin në fundë për gjithë zonjët të tre. Lërë të zi. E që në të tiganë që ne nuk në duhet. Merë një majdanozin. Në një ka ardhë, ku e majdanozin? Nuk ka ardhë kua medanozë, se bje në sy keqët për të kamërët, ka ardhë momenti që ne të grim medanozë. Ka ardhë momenti që ne të grim medanozë sa minët për të jashtuar supës. Shumë mund të jodhësh dhe pak ogë, pre dhe bugën që të bëjmë pak kurton, ndërko bëjmë dhe pak kurton. Harova të garnëm, se ne e kishin në të garnëm, po harova pëse... Pëse e hoqëja, të tuaj? Pëse e hoqëja, ma emocionove dhe mua, Frenku. Madanozin nga ty të të edhe në fund. Merë bukën të shifrenu. Merë bukën të tu. Nga pak prengu. Prej ku bike bukën, prengu, edhe të skushim bukën që të edhe më kroton për sipër. Edhe. Do marë bukën të fësikur e ferë. Ndërko kemi ndezu dhe zjarë, po bëjmë pak kruton. Atërë një risotto që ti ke, që ti bërë në lokal për shumën që ti e ke për qef. Që ti e ke për qef, Frenko. Dhe të themi rëzin që ta përpunua me bajame dhe me fruta dhe thata, që ashtu në sipër. Dhe panqetën. Një zotë ndryshë nga ato që i mësuar të provojmë si kakaracet dhe ti. Duhet një gjimë më ndryshë. Pasë të ide është një gjere për konsumatorë që i vinë të aprovojnë dhe është një gjithë që është mëste të rejqurë për momentin për lorizatëme. Të kuptojë, vërtet ka për... Ta që i fidojmë skuqin, Frenko, merë vajnë e ullirit.
Jo, të tjetërën. Ishte kënaqësi sot Frenkun që të kisha të ftuar në ty, që këtë... Kënaqësia e me pasoshin taj studio me ty. Edhe... Edhe kur kemi punuar bashkë Frenku... Po, ishte një sezoni mjafti bukur dhe për mua një eksperiencë mjafti bukur. Sezoni që ne punuam. Edhe sot të kam parë... Shumë e lasëm pa tjede, po, zëskëtojsh dhe gjë. Po, sot të kam parë më në formë se shduhet, dhe sot ke qenë një Frenku. Po, ka qenë dhe ajo në vjestia e... duke ishim pjestari i studios të ndër, një ftoj se s'jallë. Por e Frenku... Ajo është një vjesti që nga... Ja, pra, ku ke... Vërtet, për gjithë të teleshiku se nuk në ndiku, vërtet, ku një shef guzhine, ku një shef guzhine gatuan dhe kare të rrethësim në guzhine dhe me varsit e ti, po do të bëjt e pak shaka, do t'i dhe pak... Po, në t'jemi, dhe më dhënë që guzhina mos t'a bëjt stres... Fer, se janë ato orte dhe zjatura. Orte dhe zjatura, dhe do të bëjt e pak shaka... Shamonia një kësini tjeti që në mbanë. Edhe Frenku, ne kemi shkua shumë me Frenku, kam pasur varsin tim, edhe Frenku ka qenë t'i gjithë, profesor, po si t'a bëjtë? Bëjtë kështu edhe i kam gërtit në ndonjëherë, edhe po Frenku nuk më ka keshë kuptuar. Jo. Në duke mos më keshë kuptuar, Frenku dhe jeshtu. Po. Po, në të radhë, kur të punojim të radhë, është gërsas më fort. Më fort. Oke, jam kureshtar. Ja, pra, edhe bukëm duke e skuqur pak. Atere Frenku, rrugullojme me kripën me viperi, ta provër supër. Bukën jemi duke e skuqur. Oke, supa është gati në të zjerë. Një shtoj kripën, që mos ta arrek. Kripa shumë. Jo shumë kripë, Frenku, se do thonë bëse do të adoj shumë grua. Besoj që është grua të nadoj, po më besoj që është kësasi adur e kripës. Ava, to? Oke. Atër edhe bukën e kemi gati? Gati. Ava, e s'ku që këtu në sute. Ite dhe pak kriperi të zi të mbluar në qast. Kriperi freskët jemi në. Pa. Për të rritur, më shumë blera dhe shjene bukës. A, shumë. Po dhe supo, si dhe që këtë akserat e kjo. Preferoj të jarë në fund, por nuk... Gjithin e që gjithin dhesh. Që e të zje në fund... Opa. Që kur të zje të këtë pak atë djekësirë, në fengu. Shikoni pra një... Dhe aromën e saj. Po, një supë vërtet me vlera për gjithë ju miqë, pasi qepa, është në mërësia e shdo supe. Më pasi Frenku ka edhur qepën, ka tretur qepën, më pasi ka edhur mishin, pasi ka është ka ordisur mishin, ka marrë në gjurë bërkape, i ka edhur patatën, karotën, selinon, ka ordisur të gjitha, i kemi edhur ujnë dhe kjo është duke zirë. është një supë organike 100% dhe mërkullushme, në këshëlloj ta gatuani në shpin tuaj kështu si Frenku ja propozojë dhe kemi për të parë një ndryshim vërtet të këndshëm. Atëre Frenku, të themi demiglasin si dhe dhe trejtësh apo dhe hendësh a shumë të sopë? Unë preferë t'ja atë sopë dhe ajo të shkrit në kësit me supën. Halat Frenku, më bëhet qepi, kemi dhe tartonë. Atëre, avash avash, po jo t'a shimë më vëmë. Po. Atëre, marim. Edhe. Dhe po t'a zemë supën. Kemi dhe tasin, shkëtë dhe pak tasin. Dhe këshu recetës tonë avash avash, po i vjenë fundit. Si zhoti ka bërë. Shumë i Frenku. Ja pra, kjo është këndi i servirë të pjatave tona. Atere Frenku, si e sheftarë në guzhinë? Do të realizosh në 100% dhe e shë e shefi guzhinës së bërë? Në ndrajmë është të jemë shefi guzhinës, por nuk ka sukses pa përstisit dhe ta. Pa tjede. Unë jam përstisit ato që nga inkuarit dhe të nga që përpa. Pa tjede, unë jam sot profesor jote dhe kam përstisira. Po, e më neve që jemi student dhe mi akumat e gërma. Por që rëndësi ka dëshira për të jetë së më para dhe pas ta të gjëgjari dhe me ekspresin... Mosë dorëzo? Jo, ajo është më kërështu, ashtë nuk të duhet dëzosë në asë moment tjetës. Këtë pëse ca gjë janë disit të vështira, po... Edhe rëthama që mund të t'i bëjnë... Nga me më të forta, po. Atere Frenku, shife e... Shife e Frenku dhe avash avash ta se dhe. Oke, në besë se duhet dhe dështot dhe një glasi, sepse së pa është dhe fundimi. Dhe e shtrosh aty? Po, të ashtu në të një glasin, që gjithë thamë,
pas të dhëtë shkoj vetë. Okej, pas të dhëtë një glasi në hodën, dhëtë atë zonë dhe dhëtë aprovojnë. Nga da, gjithë shka, shkemi në shtëmë e materiozi? Për mua dhe një glasi është qësi kësaj shia. Për mua... Kjo është shilea? Po. Atëherë mund t'i tregosh atë rishikuesve se si e ke bërë sa. 80% si është demiglasi. Është një shije tjetër, nga ajo që kemi mësuar të provojmë. Atëherë mund të shpjegosh si e keni bërë demiglasin? Okej, demiglasi përfitoi nga kockat e viçit, duke zier në një duke zier dhe duke lënë për 2 deri në 3 ditë. Dhe ajo më pas ajo trashë dhe bëhet në formën e kësaj. Çfarë kjo? Në për kamerën? Shumë. Atëre Frank, okay, urdhëroj dhe për të shtuar majdanozin. Po. Sepse... Zëgjë është dhe për fundi dhe. Fike në Frankun dhe gjithë shka kemi gatë. Urdhëroj. Shumë për njështu, po vërtet me vlera u shqy se për gjithë e miqë. Atëre në pritë, Frankun, pritë më zdiqish. Kape këtu. Pritë, një sekundë. Okej, supa është bërgati, po thuajse, dhe është momenti që ne ta servirim. Supa mund ta konsumojmë kështu si qështë, ose duke e kaluar në blender. Por unë preferë ta konsumojmë kështu, pas të ka më shumë veti. U shqyës të kanë. Okej. Mere pjatër, ku ma dojë ti, Frenku? A, është? Bravo, Freko. E nisim të ditë. Okej, në duhet se është perfekte. Për ta konsumuar, ishtojmë. Dhe bukën e përgatitur. Krytoni. Krytoni në përgatitur. 3-4 copë. Për ata që kanë kësi mua, më shumë se 3-4 copë. Në duhet si në pjatë. Dhe ajo është gati për të konsumuar. Mosaro dhe tartufin t'i vesh pak tartufin. Jo, dizhron vjesë për bukës. Okej, me lukë majhe dhe pak tartufin dhe e vendosim si për bukës. Bravo, Frenku. Okej. Të lumë shënduar, Frenku, të falenderoj shumë. Falenderoj shumë që ti le kohën tënde dhe edhe tu në këtë mëngjes të këtu në MCNA TV zgjohu me Me mëtësënën, gatuaj me Shef Penan. Si ashimja dhe uroj që mos jetë refundi që të gjimë tonë, studio. Pa tjede, parendeje shumë frenë. Parendeje. Miru pafshin për gjithë zonja 23.